Tatimet I rikthehen aksionit kundër informalitetit, drejtoria e përgjithshme shpjegon mënyrën se si do të funksionojë pajisja me GPS e inspektorëve në sektorin e hidrokarburëve, do të vendosen sonda në çdo hallkë të transportit të karburanteve. Qeveria rishikon kontratën e koncesionit të sterilizimit pajisjeve kirurgjikale sipas marrëveshjes së re me kompaninë që ka fituar shërbimin për 10 vite, pas përdorimit të 64.000 seteve, çdo set I ri do të paguhet 25% më pak. Policia ka shpallur në kërkim një person të dyshuar si autor të vrasjes së ndodhur mbrëm në një prej lokalet më të frekuentuar të zonës së Astirit. Ai është fiksuar nga një kamera sigurie, por motivi I ngjarjes mbetet mister. Lidhja Demokratike e Kosovës vendos afat deri në fund të javës për arritjen e një marrëveshje për formimin e qeverisë së re me të mandartuarin për kryeministra Albin Kurtin. Pas këtij afati, ajo do të heqë dorë nga negociatat me vetvendosjen. Kina ka konfirmuar 6 viktimat e para të virusit misterioz që ka prekur një pjesë të vendit, ndërsa të infektuarit arrin në 218. Virusi që kalon nga njeriu tek njeriu është përhapur edhe në Australi. Ju përshëndes në mbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan, është edicion informativ I orës 19:30 do të jemi së bashku për zhvillimet kryesore. Do të flasim që në fillim për tatimet të cilat kanë nisur sërish në terren aksionin kundër informalitetit. Drejtoria e përgjithshme ka shpjeguar dhe mënyrën se si do të funksionojë pajisja me GPS e inspektorëve. Tatimet do dalin sërish në terren për të nisur kontrollin e bizneseve, duke u fokusuar këtë herë në sektorin e ndërtimit, hidrokarbureve, barkafeve dhe hoteleve, si dhe të çështja e deklarimit të pagave dhe subjektet e akcizës. Intervistat të thelluara, pra kontrollet tatimore dhe vetëm në fund do përdorim hetimin tatimor. Administrata tatimore do të fokusohet të vite dhe te performanca e punojësve të saj, duke instaluar sistem GPS të inspektorët, por dhe duke vendosur sonda në sektorin e hidrokarbureve për të matur sasinë e naftës që qarkullon nga depozita e shumicës dhe pompa që furnizon konsumatorin. Në depozitat, në makinat, me qëllim gjurmëshmërinë e lëngut që nga prodhimi ose që nga importi deri në konsumatorin final. Megjithatë, rezultatet e vitit 2019, sa I përket mbledhjes së të ardhurave tatimore, nuk vlerësohen si një performancë e mirë nga ana e kreut të tatimeve, më shumë se sa punës së administratës. Për rënien e të ardhurave tatimet bëjnë përgjegjës disa faktorë të ekonomisë. Sektori I ndërtimit ka pasur një ecuri më të ngadaltë për sa I përket mbledhjes së të ardhurave, por edhe për sa I përket rritjes ekonomike, të lidhur ngushtë me fazën e projektit TAP dhe të gjithë në kontraktorët e tij. Por gazjellsi TAP është po ashtu dhe shkaku për detyrimet e larta që ka shteti në rimbursimin e TVSH-s. Pjesa e prapambetur e rimbursimit në 70% të vlerës së saj i atribuohet projektit TAP. Sipas treguesve fiskal të publikuar nga Ministria e Financave për periudhën janar-nëntor, janë mbledhur 117 milionë euro më pak se plani. Goditjen më të madhe e ka dhënë tatimi mbi vlerën e shtuar, I pasuar nga taksat nacionale dhe akciza. Tërmeti I 26 nëntorit duket se ka ndikuar në dhënien e kredive për shtëpi, sipas bankave ka rënë kërkesa për të marrë kredi për banesa. Edhe pse tërmeti shkaktoi dëme në më shumë se 12.000 banesa, bankat raportojnë se kërkesa për kredi gjatë periudhës së fundit të vitit ishte në rënje krahasuar me një vit më parë. Kërkesa për financim për blerje banese për individët ra me 10 pikë përqindje nga një tremujor më parë dhe me 5 pikë përqindje nga fundi I vitit 2018, duke mbajtur poshtë mesatare safatgjat balancën për financim. Sipas vërtimit të aktivitetit kreditues të Bankës së Shqipërisë, individët në këtë periudhë ju drejtuan burimeve jo formale, ndërsa tërmeti dekurajoi ata që kërkonin blerjen e një banese. Rënja e kërkesës për kredi në tremujorin e fundit të vitit sipas gjykimit të bankave u nxit nga përdorimi më I lartë I burimeve të brendshme të financimit, shtimi I kredive nga bankat dhe institucionet e tjera financiare jo bankare, nga zhvillimet aktuale dhe të pritura në tregun e banesave, si dhe nga tërmeti I datës 26 nëntor. Por bankat presin një shtim të kërkesës gjatë këtij viti, ndërsa kanë lehtësuar kushtet dhe interesin për kredit për shtëpi. Në tremujorin e parë të vitit 2020, bankat planifikojnë lehtësim të standardeve mbi kredit akorduar individëve në të dyja kategoritë, si në konsum dhe blerje banese. Sipas vërtimit të Bankës së Shqipërisë, edhe bizneset ulën kërkesën për kredi në këtë periudhë, duke raportuar tkurje të investimeve.
Shoqata e arkitektëve të Shqipërisë ka patur një reagim në lidhje me arrestimin e disa arkitektëve për pasojat e tërmetit 26 nëntori duke i konsideruar si të papranueshme. Shoqata thotë se ligji përcakton se arkitekti nuk ka kompetenca profesionale dhe ligjore që lidhen me hartimin e projektit konstruktiv të ndërtesës dhe përrjedhoi nuk mund të ngarkohet me asnjë përgjegjësi ligjore për qëndrueshmërinë statike dhe sismike tërësore apo të pjesëve të veçanta të saj. Në asnjë shkresë drejtuar prokurorisë dhe institucioneve gjyqësore, thuhet se përgjegjësit nuk mund të nxiren vetëm nga akti i konstatimit, por duhet pritur edhe akti i ekspertimit. Arkitektët thonë se është pikërisht kjo fazë që ndan qartë përgjegjësitë teknike dhe ligjore të secilit aktor në procesin e ndërtimit, por në asnjë rast dëmet fizike të godinës nuk kanë lidhje me profesionin e arkitektit. Sa ka qeveria ka vendosur që të rishikojë koncensionin e sterilizimit pajisjeve kirurgjikale. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manasterliu ka sqaruar se pas përdorimit të 64.000 seteve, çdo set i ri do të nevojitet do të paguhet 25% më pak. Kontrata koncesionare për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale do të ndryshojë. Ministria e Shëndetësisë ka rënë dakord me kompaninë Sani Service, që ka fituar tenderin me afat 10 vjeçar. Nga spitali i ri kirurgjikal, Ministria Manasterliu bëri me dije se me kontratën e re, pas përdorimit të 64.000 seteve, çdo set i ri do të jetë me vlerë të reduktuar. Është bërë një vlerësim i cili ka rakorduar që mundet që të rishihet çmimi i seteve, kompleksiteteve të ndryshme, dhe është arritur në një dakordsi për të reduktuar 25% mbi 64.000 ndërhyrje. Ky është një proces që ka filluar kohë më parë, nuk filloi sot. Të dhënat tregojnë se në Shqipëri kryen mesatarisht 90.000 ndërhyrje kirurgjikale dhe ndryshimet në kontratë prekin afro 25.000 pajisje, të cilat kushtojnë nga 13.000 në 37.000 lek. Kontrata për sterilizimin u lidh në vitin 2015 dhe koncesionari ofron setet kirurgjikale, materialet e tjera me një përdorim që nevojitet në sallën e ndërhyrjeve, përfshirë veshjet e mjekëve si dhe trajtimin e mbetjeve kirurgjikale. Në bazë të studimit të fizibilitetit, ishte parashikuar që koncensionit i kushtonte buxhetit të shtetit në total 100 milion euro ose 10 milion euro në vit, por në vitin 2018, Fondi detyruar i sigurimeve shëndetësore deklaroi se ka paguar 17 milion euro. Ky koncesion është kallëzuar pranë strukturës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila ka nisur verifikimet me marrje në pyetje fillimisht të depozituesve të padisë. Pas vrasjes një ditë më parë të 28 vjeçarit Vilson Tafshiu, policia ka shpallur në kërkim një person si autor të dyshuar të ngjarjes, i riu qelluar me 3 plumba pistolete sapo ka dalë nga ambientet e një lokali në zonën e Astirit në Tiranë. 28 vjeçari Vilson Tafshiu pasi ka lënë ambientet e lokalit të shpritur nga një person ku është qelluar me 3 plumba pistolete. Më pas autori është larguar me shpejtësi përmes kësaj rrugice duke humbur gjurmët. Ngjarja e rënë ndodhi në orën 20:45 të së hënës, ndërsa policia ka shpallur në kërkim një person me inicialet ND si autor të dyshuar. Sipas hetimeve, autori është fiksuar nga një kamera sigurie në zonë. Hetuesit janë ndihmuar për identifikimin e tij edhe nga dëshmia e personave që shoqëronin viktimën. Dyshohet se viktima dhe autori kanë patur njohje me njëri tjetrin. Deri tani janë sekuestruar pamje nga disa kamera sigurie, por ato nuk i kanë ndihmuar hetuesit për të zbardhur dinamikën e ngjarjes. Nga ana tjetër, uniformat blu kanë shoqëruar më shumë se 20 persona për ngjarjen, por pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë. Viktima më herët ka jetuar në Francë, ku edhe është dënuar për shitje të lëndëve narkotike me 1 vit heqje lirie. Pas kësaj, autoritetet franceze deportuan në Shqipëri në tetor të 2018-s. Gjykata e posaçme e apelit ka rrëzuar kërkesën e Emiliano Shullazit dhe 4 pandehurve të tjerë për t'u hetuar në liri përmes avokatëve. Ata kërkuan rivlerësimin e masës së sigurisë për shkak se ka ndryshuar statusi i gjykatës nga krimet e rënda në gjykatë të posaçme. Në seancën e së martës, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka depozituar një shkresë ku legjitimon 3 gjyqtarët, Artur Kalaja, Etleva Temo dhe Albana Boksi për të vazhduar gjykimin ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 pandehurve të tjerë. Gjykata e të drejtave të njeriut në Strasburg ka gjobitur Shqipërinë pas padisë së një të dënuari që ishte mbajtur në qeli, edhe pse ishte konfirmuar nga mjekët për problemet e tij mendore. Gjykata e Strasburgut ka dënuar shtetin shqiptar me një gjobë prej 17.500 eurosh për rastin e Arben Strazimirit.
i arrestuar në vitin 2008 për tentativë vrasjeje me paramendim. Në vendim thuhet se Strazimiri ishte liruar nga përgjegjësia penale për shkak të problemeve mendore, por mbahej në burg dhe jo në një institucion të kujdesit mjekësor. Vendimi i 7 gjyqtarëve cilëson një dështim të gjatë nga autoritetet shqiptare mungesën e një institucioni të posaçëm mjekësor për të sëmurët mendor që janë privuar nga liria dhe kërkojnë një trajtim të detyrueshëm të urdhëruar nga gjykata. Kjo sipas saj është një praktike përsëritur në Shqipëri që bie ndesh me ligjin e brendshëm. Këta persona, duke qenë se konsiderohen një rrezik për veten dhe për të tjerët, mbahen në spitalin e burgjeve në kushte jo të përshtatshme dhe denigruese, duke shkelur nenin 3 të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Në vendim thuhet se shumë pacient psiqik në Shqipëri janë në gjendjen e braktisjes terapeutike, duke mos pasur një trajtim individual për secilin të paraburgosur. Ndër të tjera, gjykata konstatoi se legjislacioni shqiptar nuk parashikonte të drejtën e kompensimit për ndalimin e palishëm të individëve në situatën specifike të Strazimirit. Pas kuvendit, Komisionit të Venecias për çështjen e gjykatës kushtetuese i është drejtuar edhe presidenti Meta. Zëdhënësi i Kreut të Shtetit ka lajmëruar se ai është drejtuar zyrtarisht Komisionit të Venecias lidhur me shkeljet kushtetuese dhe ligjore që ka bërë kuvendi sipas tij me zgjedhjet e 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Ai shkrua në rrjetet sociale se kërkesa si dhe pyetjet konkrete drejtuar këtij institucioni do të bëhen publike gjatë ditës së nesërme në faqen zyrtare të presidentit. Sot janë mbushur 100 vjet nga mbajtja e Kongresit të Lushnjës, çka ka shënjuar edhe fillimin e parlamentarizmit në Shqipëri. Aktivitetet u mbajtën në Lushnjë dhe në Tiranë. Kjo është shtëpia e Kasëm Fugës, patriotit lushnjar, i cili hapi dyert e saj 100 vite më parë për të mirëpritur delegatët nga gjithë Shqipëria që morën pjesë në Kongresin e Lushnjës. Kjo ngjarje e cila shënon dhe fillimin e parlamentarizmit në vend, është kujtuar me disa aktivitete në Lushnjë, por dhe në Tiranë. Nga ky kongres nisi konsolidimi i Shqipërisë pavarur dhe asaj parlamentare. Nga kjo shtëpi dhe nga ky kongres nisi diplomacia shqiptare në mbrojtje të tërësisë territoriale dhe të integritetit të Shqipërisë. Përfaqësues të opozitës parlamentare kanë kërkuar rishikimin e festave kombëtare dhe e përfshirjen edhe të kësaj ngjarjeje në kalendarin e tyre, por socialistët që në këtë ditë kujtojnë viktimat e protestës së 21 janarit 2011 ende nuk kanë marrë një vendim, çka ju kujtua Gramozruçit dhe gjatë ceremonisë së organizuar në Lushnjë. Ne këtu festojmë data me luftra imagjinare, me erojnë të rrem dhe data pa pikë lidhje me shtetin shqiptar dhe nuk festojmë datën më të rëndësishme që është data 21 janar 1920. Në Lushnjë u ekspozuan dhe afro 4.000 dokumenta të përdorura në kongres, si dhe flamuri, vula dhe stilografi i përdorur për të firmosur vendimet e marra. Pas zgjedhjes nga ana e parlamentit, Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë ka patur një reagim nga ana e Partisë Demokratike, e cila e ka konsideruar si antikushtetuese. Demokratat e cilësojnë antikushtetues dhe të paligjshëm votimin nga parlamenti të Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë. Opozita thotë se Metani nuk duhet të ishte përzgjedhur e as votuar, sepse është në kushtet e ndalimit, pasi sipas saj ka mbajtur funksione politike në administrat gjatë 10 viteve të fundit përpara kandidimit. Artur Metani është në kushtet e ndalimit kushtetues dhe ligjor. Ai ka mbajtur funksionin e këshilltarit juridik të presidentit të Republikës, që është një funksion politik, periudhën maj 2002 korrik 2012. Në bazë të ligjit të vetingut, neni 3, pika 17, pozicioni i këshilltarit presidentit konsiderohet funksion politik. Ngjitjen e Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, opozita e sheh si kapje të sistemit nga kryeministri Rama, për shkak edhe të lidhjeve familjare që ai ka me ish-ministren socialiste Glantina Gjermeni. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur.
Shohim tani zhvillimet që vinë nga Kosova, aty lidhja demokratike ka vendosur afat deri në fund të javës për arritjen e një marrëveshjeje për formimin e qeverisë së re me të mandatuarin për kryeministër Albin Kurtin. Pas këtij afati, ajo do të heqë dorë nga negociatat me vetëvendosjen. Lidhja demokratike e Kosovës ka dhënë afat deri në fund të javës që të arrihet marrëveshja e koalicionit bashkëqeverisës me lëvizjen vetëvendosje ose të konstatohet se nuk ka kushte për të arritur. Pas mbledhjes së kryesisë së partisë e cila zgjati rreth 3 orë, kreu i LDK-s Isa Mustafa ka thënë se marrëveshja duhet të vënë në pa një qeveri me përgjegjësi të balancuara mes dy palëve. Ta bëjmë marrëveshjen ose të konstatojmë se nuk ka kushte që marrëveshja Ai ka pranuar se janë në komunikim të vazhdueshëm me kreun e LVV-s. Komunikim kemi qenë, por se do të thotë qëndrimi jonë është që në moment që ulem me bë marrëveshje, atë marrëveshje ta përfundojmë ose që kontaktet tona t'japin rezultatin që do t'jetë rezultat i dukshëm. Paradite kreu i LDK-s ka zhvilluar takime të ndara në selinë e partisë me ambasadorin amerikan dhe atë britanik në Kosovë. Mustafa ka thënë se të dy ambasadorët janë të interesuar për formimin sa më të shpejtë të qeverisë. Kosova më 6 tetor mbajti zgjedhjet e jashtëzakonshme, ku fituese këtyre zgjedhjeve doli LVV-ja me 29 deputet e LDK-ja e dyta me 1 deputet më pak. Të dyja këto parti në fushat zgjedhore kishin hyrë me premtimin se do të bashkëqeverisin pas zgjedhjeve. Por edhe pas më shumë se 3 muajsh, këto dy parti nuk kanë arritur të gjejnë një formulë të përbashkët për të bashkëqeverisje. Pikërisht mosarritja e një formule të përbashkët për bashkëqeverisje bën që të lindin edhe pyetje të reja lidhur me atë që po ndodh në Kosovë. Blerta Dalloshi Berisha është direkt me mua në këtë moment nga Prishtina. Blerta, do doja dija prej teje se çfarë ndodh nëse nuk arrihet një marrëveshje deri në fund të javës, shkohet sërish në zgjedhje aty? Përshëndetje Drini, jo, nuk shkohet në zgjedhje me që në bazë të kushtetutës, nga dje ka nisur të rrjedh afati kushtetues prej 15 ditësh për Albin Kurtin që të formoj qeverin. Nëse në fund të javës nuk do të ketë marrëveshje me lidhjen demokratike të Kosovës, ai atëherë do t'i ketë edhe më shumë se një javë, më duket deri në 9 ditë, që të gjej alternativa të tjera për të qeverisur me vendin, nëse nuk së paku mund të shkoj edhe me qeveri të pakicës, vetëm e minoritetet dhe lëvizja vetëvendosje vetme, nëse ja premton votat Lidhja Demokratike e Kosovës dhe partit tjera të cilat janë në opozit, atëherë mund të shkoj me qeveri të pakicës. Nëse jo, atëherë janë edhe 10 ditë të tjera dhe është në diskrecion të presidentit që të gjejë një mandatar të dytë i cili mund të ofrojë që të ketë mbi 61 vota për të qeverisur me vendin. Mbetet të shihet se si të vazhdojnë më tutje bisedimet dhe çfarë do të ndodhë. Patjetër, dhe ne do t'i ndjekim ato më shumë vëmendje edhe në edicionet tonat. Përshëndes për momentin. Ishme gazetaren Blerta Dalloshi Berisha për të parë tjera zhvillime. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump e ka quajtur si një fitore marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë për vendosjen e fluturimeve të drejtë për drejta mes dy vendeve. Në një postim në Twitter, Trump shkruan se të gjithë thoshin se nuk bëhet dot, por për herë të parë në një gjenerat do të ketë fluturime të drejtë për drejta midis Serbisë dhe Kosovës. Një tjetër fitore shprehet ai. Në postimin që ka bërë presidenti amerikan, falenderon ambasadorin Robert O'Brien, këshilltari i sigurisë kombëtare të Shtëpisë së Bardhë dhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Gjermani, Richard Grenell. Diplomatët amerikanë ndërmjetësuan nënshkrimin e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd në një përpjekje për përmirësimin e lidhjeve ekonomike mes dy vendeve. Kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut, aty kanë rifilluar takimet mes pozitës dhe opozitës rreth ligjit për prokurorinë publike. Ka përfunduar takimi i LSDM-s dhe VMRO DPMN-s për ligjin për prokurorinë publike, por opozitën mollë sheri vazhdon të mbetet, siç thuhet, zgjidhja e pabalancuar ligjore ku nuk garantohet pavarësia e prokurorisë publike. Ndërkohë për miratimin e këtij ligji bëri thirrje edhe zëvendës kryeministri Bujar Osmani. Çështja e ligjit për prokurori publike ka tani edhe një domethënie simbolike, për shkak se tregon vullnetin e partive politike për t'u marrë me luftën kundër korrupsionit të nivelit lartë.
Opozita shqiptare përgënjështron liderin e LSDM Zoran Zaev se ka mbështetjen e tyre për miratimin e ligjit për prokurorinë publike. Sipas tyre, Zaev nuk ka komunikuar me liderët opozitar. Nuk ka kur farë bisedime të kësaj natyre dhe nuk e di që dikush i ka premtuar se ka votat e lancit për miratimin e ligjit për prokurorinë. Nga ne si lëvizje Besa nuk kemi pas ndonjë ftesë nga ata që bisedojnë rreth ligjit për prokurorinë speciale. Derisa dy liderët Zaev e Mickovski ende mbeten në qëndrimet e tyre rreth këtij ligji, Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar tashmë kanë ndezur alarmin që përbërja aktuale e Parlamentit ta votojë ligjin për prokurorinë publike, me qëllim që vendi të dëshmojë progresin para takimeve të nivelit të lartë në Bashkimin Evropian. Autoritetet kineze kanë zyrtarizuar 6 viktimat e para të një virusi misterioz, ndërsa rezultonse të prekurit kanë arritur në 300. Konfirmohen viktimat e para nga virusi misterios që po përhapet me ritme të shpejta në Kinë. Autoritetet vendase thanë se 6 persona kanë humbur jetën, ndërsa 300 të tjerë janë konfirmuar si bartës të virusit, shumica të cilëve në qytete të mëdha si Pekini e Shanghai. Mjekët japin alarmin se virusi tashmë ka nisur të përhapet nga njeriu tek njeriu. Në 95% e rasteve të infektuarve janë persona që kanë shkuar ose kanë ardhur nga Wuhani, që është vatra e virusit, por ka edhe një karakteristikë të dytë përhapjes që tashmë është konfirmuar dhe që është ajo nga njeriu tek njeriu. Përveç Wuhanit kemi edhe persona të infektuar në këtë formë në Guangdong. Në Australi është shënuar edhe rasti i parë i të prekurve nga virusi misterioz jashtë kontinentit. Bëhet fjalë për një person i kthyer nga Kina. Autoritetet kineze po hetojnë aktualisht për mënyrën e përhapjes së virusit që mbetet ende mister. Nga të dhënat e deri tanishme dyshohet se virusi është përhapur fillimisht nga kafshët në një treg në Wuhan, ku shiten kafshë të egra dhe peshk. Në qytetin në lindje të Kinës është shpallur gjendja e emergjencës. Mjekët këshillojnë qytetarët të mbajnë maska mbrojtëse në hund pasi virusi përhapet kryesisht përmes rrugëve të frymëmarrjes. Studimet e deri tanishme lidhin virusin misterioz me SARS-in, përhapja e cilit i mori jetën 774 personave në fillim të viteve 2000 në disa vende aziatike. Dhe vetëm përpara pak minutash ka nisur në Senatin Amerikan gjyqi për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Duhet rikujtuar se kjo është nisma e tretë ligjore në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por Redi Prifti na tregon më shumë. Ditë historike për Shtetet e Bashkuara ku në Senat ka nisur këtë të martë gjyqi për shkarkimin e mundshëm të presidentit Donald Trump. Është hera e tretë në historinë e vendit që një kryetar shteti përballet me akuzat për shkelje të detyrës që i rrezikojnë postin. Votimi i parë do të jetë procedurial dhe ka të bëjë me programin e propozuar nga krye republikani i Senatit Mitch McConnell, që u jep ligjvënësve demokrat që luajnë rolin e prokurorëve të drejtën për të paraqitur provat e tyre gjatë ditëve në vijim kundër presidentit. McConnell tha se procedurat duhet të jenë sa më të shpejta dhe të përfundojnë me shpalljen të pafajshëm të Trumpit. Por kreu i pakicës demokrate Chuck Schumer kërkoi që në gjyq të paraqiten dëshmitar dhe dokumenta që do të bëjnë të vlefshëm këtë proces gjyqësor, procedurë që megjithatë kundërshtohet nga republikanët, të cilët thonë se dëshmitë duhet të ishin mbledhur në komisionin e dhomës së ulët të ngritur për këtë çështje vitin e kaluar. Demokratët akuzojnë presidentin Trump se i ka bërë presion homologut Ukrainas të nxjisë hetimet për rivalin e tij demokrat Joe Biden. Sipas tyre, Trump përdori shtyrjen e ndihmës ushtarake për Ukrainën prej $391 milion si formë presioni. Qëllimi final është që nga hetimet në Ukrainë të dëmtojë figura e Bidenit para zgjedhjeve presidenciale të këtij viti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria ka marrë një vendim për të hequr tatimin prej 15% për pensionistët që marrin pension jashtë territorit të Shqipërisë. Qeveria ka vendosur të heqë takson për personat që janë pensionist, por pensionin e marrin në një shtet tjetër jashtë territorit të Shqipërisë. Shqiptarët të cilët kanë të drejtë pensionin në një vend tjetër, shtetasit e Bashkimit Evropian me leje qëndrimi në vendin tonë dhe të gjithë shtetasit e tjerë të huaj që kanë marrë në shtetësi shqiptare dhe janë rezident, nuk do të paguajnë më 15% të vlerës së pensionit të tyre, si tatim mbi të ardhurat personale. Deri më sot Shqipëria ka taksuar pensionistët edhe kur ata marrin pension të huaj, një normë ligjore diskutueshme nga ana fiskale, nëse duhet të tatohet apo jo një ardhur që merret nga taksat që janë paguar gjatë viteve të punës. Diskutimi ka qenë nëse do të tatohet kjo e ardhur në momentin që puna dhe taksa për sigurime shoqërore është paguar në një shtet tjetër. Megjithatë, Ministria e Shtetit për Diasporën ka arritur që të ndryshojë ligjin duke vënë si argument pjesën se tatimi nuk ka pse paguhet në momentin që të ardhurat e pensionit shpenzohen në Shqipëri. Ligji mon këto të drejtë personave të cilët kanë qenë të dënuar me më shumë se 3 vjet heqje lirie, si dhe rastin kur përfundon leja e qëndrimit në territorin tonë.
Nga kjo nisëm mendohet se do të përfitojnë qindra pensionistë, të cilët kanë siguruar një pension jashtë nga emigracione dhe sot jetojnë në Shqipëri. Akti normativ pritet të hyjë në fuqi menjëherë pas botimit në fletoren zyrtare. Një sër problemesh në sektorin e peshkimit janë konstatuar nga ana e kontrollit të lartë të shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar një sër problemesh për sa i përket punës së Ministrisë së Bujqësisë për zbatimin e politikave të peshkimit dhe akuakulturës. Në auditin për vitin 2019 theksohet se kjo ministri nuk ka hartuar dhe miratuar një sër aktesh nënligjore duke dështuar në plotësimin e kuadrit ligjor të peshkimit dhe akuakulturës. Ligji i vitit 2016 ende nuk ka gjetur zbatim si rezultati i mos zbatimit të zonave të përcaktuara për akuakulturë, duke penguar kështu zhvillimin e këtij sektori, thuhet në raportin e KLSH-s. Gjithashtu theksohet se anijet e peshkimit kryejnë aktivitet pa pajisjen përkatëse të identifikimit dhe lokalizimit automatik. Sipas KLSH-s, mungesa e sistemit të sinjalizimit satelitor rrezikon të mbyllë eksportet e peshkut për Shqipërinë, duke klasifikuar aktivitetin e peshkimit si të paligjshëm. Në audit konstatohet se Inspektorati i Peshkimit nuk ka burime njerëzore të mjaftueshme dhe mjete logjistike të përshtatshme për të inspektuar të gjithë vijën bregdetare. Mosprania e inspektorëve në momentin e kthimit të anijeve të peshkimit është një tjetër problem që nxit shkelje të tjera të legjislacionit të peshkimit, thot raporti. Pas këtyre konstatimeve, KLSH ka dhënë 43 rekomandime për Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe për Drejtorinë e Shërbimeve të Peshkimit dhe Akuakulturës për të reduktuar këto probleme. Kemi ardhur në fund, megjithatë më njëherë pas siglës mos u mbisni parashikimin e motit, më tej me emisionin investigativ Stop në orën 21, seriali i famshëm Narkos dhe emisioni Opinion në orën 22.